KFOR mbështet zhvillimin profesional, demokratik dhe multietnik të strukturave të sigurisë në Kosovë. Kështu lexohet në raportin vjetor të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s të publikuar gjatë një konference për shtyp në Bruxelles nga Jens Stoltenberg. Në dokument thuhet se misioni KFOR-it vazhdon që të kontribuojë në garantimin e një mjedisi të sigurt dhe të lirisë së lëvizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë, pavarësisht sfidave të mëdha dhe tensioneve të hasura gjatë vitit 2023. Prezenca e NATO në Kosovë mbetet thelbësore për stabilitetin në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në raportin vjetor të NATO-s rreshton dhe hapat e ndërmarrë nga alianca e fuqishme ushtarake pas dhunës së majit të kaluar dhe sulmit armatosur të shtatorit. Pas dhunës në maj dhe shtator, aleatët dislokuan rreth 1000 trupa shtesë në mision, duke ofruar përforcimin më të madh në një dekadë. Kjo i mundësoi KFOR të trefishoj numrin e patrullave dhe të katërfishoj praninë e saj në veri të Kosovës, që nga 31 dhjetori, 27 aleat dhe partner siguruan prafërsisht 4700 trupa për misionin, duke përfshirë edhe ekipin në rezervë. Në raport thuhet që NATO mbështet procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mes Kosovës dhe Serbisë, duke e konsideruar atë platformën kryesore për të gjetur një zgjidhje për paqe dhe siguri të qëndrueshme që garanton stabilitet për të gjithë rajonin. Gjithashtu alianca thekson se po mban një nivel të lartë të dialogut politik me Serbinë për të adresuar çështjet të sigurisë rajonale.